Në Lajme do të ndiqni, kisha e Shëmpjetrit dhe Povllës në Zagori po shkon drejt degradimit, banorët apelojnë për ndërhyrje. Të gjitha familjet që trajtohen me ndihmë ekonomike do të përfitojnë nga festat e fund vitit duke marrë një shpërblim. Një 30 vjeçar është arrestuar pasi në banesë u gjetën 30 kg kanabis sativa. Edicioni informativ në televizionin Kanal 7 mundësohet nga Epi Plot Dekor. Ju përshëndes të nderuar teleshikues dhe ju ftoj të ndiqni edicionin informativ të lajmeve. Kisha e Shëmpjetrit dhe Povllës në Zagori po shkon drejt rënimit. Banorët apelojnë për ndërhyrje pasi dëmtimet e këtyre objekteve janë të shumta. Kisha e Shëmpjetrit dhe Povllës me afreske të gjallë të pikturuara rreth vitit 1843 është grabitur rreth 15 herë sipas banorëve, të cilët me keqardhje pranojnë se tashmë nuk ka mbetur më asgjë për të marrë. Ata minimalisht kërkojnë shpëtimin e këtij objekti të lidhur ngushtë me jetën dhe traditën e tyre. Petro Dedi, njëri prej banorëve, thotë se problemet strukturore të objektit janë të pandalshme. Zhvendosja e murit perëndimor kërcënon çarje të mëtejshme në mure. Ai thotë se kisha e vetmja e mbetur mes 24 të tillave që rrethonin dikur këtë hapësirë është gjithçka që ka mbetur. Çatia e objektit sipas tij ka probleme të mëdha dhe lagështia është duke shkatëruar afresket. Kisha nuk është çatia është gati më të rënë, por atë çatia brenda pikturat, ka shumë piktura të vjetra me vlerë që po dëmtohet. Këtë ndjet në dru që janë shumë. Sot është vjedh disa herë, po dëmtohet dhe lagështia tani. Kisha duhet patjetër çatia. Çatia. Pastaj merremetet brenda i kanë ata të kulturës. Çatin duhet ta bëjnë patjetër këtë të kishës. Sot në fshat jetojnë jo më shumë se 40 banorë, të gjithë të moshuar që nuk janë në gjendje as të restaurojnë as të mbrojnë kishën e apostujve. Në disa pjesë të hapësirës së brendshme, si në vendin e shërbesës, platen kryesore, faltore dhe afresket e periudhës më të hershme, dëmtimet janë shumë të rënda. Katerina Telo, banore e fshatit, thotë se edhe për të kryer ndërhyrje të vogla në çati, mungojnë mjeshtrit dhe punëtorët. Kisha e fshatit tonë, kemi thënë dhe herë të tjera dhe shumë herë, është në gjendje shumë të keqe, se po afron dhe dimri. Shirat po bien, por rëndohet më shumë çatia dhe është gati për të rënë. Nga pikat që bien dhe nga shiu që bie, po dëmtohen dhe pikturat e brendshme. Ne jemi një fshat shumë i largët nga qendra, nga Gjirokastra këtu në Zagori. Numri i banorëve të fshatit është shumë e vogël. Kemi kërkuar gjithmonë ndihmë, gjithë që na kanë ardhur këtu e na kanë pyetur vetëm për kishën mendojmë. Është një pasuri shumë e madhe, jo vetëm për neve, si fshat, po për gjithë zonën. Dhe për gjithë rrethin, se është monument kulture dhe nuk është vërë në dorë fare nga shteti. U bëjmë thirrje edhe një herë monumenteve të kulturës, se kanë ardhur dhe kanë ikur, siç kanë ardhur ashtu kanë ikur, vetëm kanë fotografuar, kanë shikuar gjendjen e kishës dhe dorë deri më sot nuk ta në ditë, po nga ora në orë po përkeqësohet. Është gati mi të rënë çatia. Kisha e apostujve e filloi problematikën që prej shtetëzimit të saj gjatë sistemit socialist, ku për disa vite shërbeu si depo drithi, por rënimi i saj vërtet nisi pas viteve 90, kohë kur u grabitën në disa raste edhe me thyrje 25 ikona të vogla dhe 8 ikona të mëdha. Vizitorët e huaj që ecin në këmbë në përshtyjet malore thonë se monumenti është një befasi për ta. Milja Dezeart nga Hollanda gjendet në Zagori me një grup miq. Ajo thotë se zbulimi i këtij objekti ka qenë një befasi. Hi, I'm Milja Dezeart from Holland, and it's really a surprise. We could find such a beautiful church here in southern Albania, so very good preserved. I hope it will be preserved for other generations and that I won't be the last which sees this. Objekti ruan ende pjesë të ikonostatit të gdhendur në dru të zbukuruar e simbole të rrallë biblik, ndërsa mes afreskeve të pikturuara dallon ai i shën një orgjitëri, një pikturë murale që paraqet shenjtorin me kostum tradicional të zonës, fustanell dhe kapele otomane.
Të gjitha familjet që trajtohen me ndihmë ekonomike do të marrin shpërblim për festat e fundvitit. Shuma që mund të përfitojnë do të jetë më e lartë se ajo e një viti më parë. Të gjitha familjet me ndihmë ekonomike do të marrin shpërblim për festat e fundvitit. Pjesë e skemës së shpërblimeve nuk do të jenë vetëm 80.000 familje me ndihmë ekonomike, por edhe pensionistët. Pavarësisht se Ministria e Financave nuk e ka parashikuar në buxhet, në fundvit do të ketë shpërblime për të gjitha kategoritë e pensionistëve. Burime nga ky dikaster sqaruan se ashtu si një vit më parë, shpërblimet pritet të jepen edhe këtë vit për pensionistët, ushtarakët, invalidët dhe një sër kategorish të tjera. Ministria e Financave nuk ka përcaktuar ende skemën e shpërblimeve, por po diskutohen disa variante mes të cilave edhe skema e dhënies së 4 deri në 5.000 lekëve të rinj për të gjithë pensionistët dhe kategoritë e tjera. Rreth 80.000 familje me ndihmë ekonomike do të marrin shpërblimin e fundvitit, thuhet në relacionin e Ministrisë së Financave, por masa e shpërblimit nuk është përcaktuar ende. Vitin e kaluar kjo kategori përfitoi shpërblim nga 2.500 deri në 3.000 lekë. Këtë vit qeveria është e lirshme të jap shpërblimet e fundvitit për shkak të ecurisë pozitive të ardhurave buxhetore. Gjithashtu Ministria e Financave sqaron se mbi 32.000 familje që janë pjesë e skemës ekonomike do të marrin në fund të vitit një pagesë mujore 2-3 fish më të lartë. Gjatë vitit 2018 pritet të jetësohet një projekt që rrit efikasitetin dhe transparencën e skemës së ndihmës ekonomike nëpërmjet administrimit të regjistrit elektronik kombëtar dhe përdorimit të sistemit të pikëzimit. Qëllimi është rritja e shënjestrimit dhe mbulimit të familjeve të varfra, krijimi një sistemi të paanshëm dhe transparent, duke ulur subjektivitetin në vendimarrje, si dhe rritja e eficiencës në administrimin e skemës. Targetimi i më të varfërve do të bëjë të mundur pastrimin e skemës nga abuzuesit dhe futjen në skem të familjeve më në nevojë. Brenda vitit 2018 skema do të shkrihet në nivel kombëtar duke përdorur kritere të reja gjithëpërfshirëse. Riintegrimi nëpërmjet krijimit të paketës për krijimin e mundësive për punësim synon të përfshihen politikat aktive të tregut të punës 5% të përfituesve të ndihmës ekonomike. Për vitin 2018 janë parashikuar të përfitojnë nga skema e ndihmës ekonomike 79.891 familje. Gjithashtu parashikohet të trajtohen me pagesa të aftësisë të kufizuar 164.410 persona me aftësi të kufizuar, kujdestar të personave me aftësi të kufizuar dhe invalidët e punës. Një vit më parë pensionistët në të gjithë vendin përfituan 2.500 lekë deri në 3.000 lekë shpërblim për festa. Konkretisht sipas skemës përfituan shpërblim prej 2.500 deri në 3.000 lekësh rreth 372.932 pensionistë që merrnin pension pleqërie, pension invaliditeti dhe pension familjar, si dhe 145.580 pensionistë që merrnin pension fshati. Përfitues të shpërblimit ishin edhe 31.000 kryefamiljar që përfituan nga skema e energjisë elektrike, si dhe 68.000 nga kategoritë e veçanta me statusin e personave me aftësi të kufizuara. Përfitues të skemës së shpërblimeve për fundvit ishin edhe 3.595 persona që marrin trajtim të veçantë për punën e kryer në minjera dhe në disa ndërmarrje të industrisë ushtarake dhe 10.600 persona që merrnin pension të parakohshëm për vjetësi shërbimi. Vlera e shpërblimit për këto kategori ishte 2.500 deri në 3.000 lekë. Një 30 vjeçar nga Përmeti ka rënë në pranga të policisë pasi në banesë u gjetën 30 kg kanabis sativa. Një sasi prej 30 kg kanabis sativa është sekuestruar në Përmet, ndërsa në pranga u vu 30 vjeçari Veis Pipa. Policia sqaron se mbi bazën e informacioneve të marra në rrugë policore, nga kontrolli ushtruar në banesën e shtetasit Veis Pipa në fshatin Panarit, u gjet një qese me lëndë të dyshuar kanabis sativa. Në afërsi të banesës, në vendin e quajtur Porroi i Grobzit, u gjetën të hedhura në një ambient të hapur 4 thas plasmasi me ngjyrë të zezë, brenda të cilave kishte lëndë narkotike kanabis sativa. Pesha totale e sekuestruar nga ana e policisë rezultoi 30 kg, ndërsa 30 vjeçari është arrestuar nga uniformat blu. Është momenti të shohim zhvillimet më të fundit nga rajoni dhe bota. Donald Trump urdhëroi Departamentin e Sigurisë Kombëtare ta shpresojë masë verifikimi ndalim pas sunit vdekje pruse një ditë më parë në New York. Ajo emanati duket një tjetër goditje e individit të cëmurë me çrregullime të thella, shkruan presidenti amerikan në Twitter. Ne duhet lejojmë që ISIS të kthehet apo ty në vendin ton pasi e kemi mposhtur në linjën e mesme dhe gjet. Mjaft më, thuhet në një tjetër mesazh të tij. Mandatori i Manhattanin kishte thirrur në më të madhe Allahu Ekber, ndërsa drejtonte kamionin në një korsi biçikletat ku shtypi ciklistë tek mësor, jo larg qendrës për kujtimor dy kulla binjake. Pastaj 29 vjeçari Yasfullu Habudavic Sapovi, rezident uzbek në Tampa të Floridas, e vazhdoi ecjen deri në përplasje me një autobus shkolle. Aty zbriti nga mjete kërcënore kalimtar në rrugë me një armë që rezultoi të ishte lodër. 8 persona humbën jetën në aktin cilësor terrorist dhe 15 të tjerë u plagosën. 5 prej viktimave ishin Argjentinas, shok të vjetër shkolle që po ritakoheshin pas shumë vitesh, dhe një belg. Fotot flamurët e ISIS-it u gjetën në kamionin e tij si dhe shënimet e shkruara në dorë ku zotoi për aleancë ndaj grupit ekstremist. Saipov kishte mbritur në Shtetet e Bashkuara në 2010-ën, ai që përshkruhet si shofer miqësor uzbek.
kishte me vete një kartë identifikim lëshuar nga Florida, por me një pjesë të madhe të kohës kishte jetuar në New Jersey dhe drejtonte aty 2 kompani kamionash në Ohio. Policia tani po kontrollon vendin në New Jersey ku u mori me qira kamionçinë e bardhë përdorur për sulme ku mësohet se mund të ketë lënë mjetin e vet. Guvernatori i New Yorkut Andrej Kumove cilësoi sulmin si veprim të një ujku të vetmuar, duke theksuar se nuk ka dëshmi që ai mund të jetë pjesë e ndonjë komploti më të gjerë. Autoritetet thanë se 6 veta humbën jetën në vendin e ngjarjes, ndërsa 2 të tjerë vdiqën më pas nga pasojat e plagëve. Të paktën 15 veta ndërguar në spital me plagë të rënda, njëri prej tyre, një fëmijë, është në gjendje kritike për jetën. Automjetet janë arma me fund të përdorur në sulm terroristëve të vendeve perëndimore. Kjo vitet të fundit përfshir incidentin vdekjeprus në Londër, Nice e Berlin. Akuzat e përfshirë rrëthusjen e zgjedhjeve amerikane dhe në Europë janë fantazi dhe asgjë më shumë, kështu deklaron ministri i jashtëm rus Sergej Lavrov pas jetuesit amerikan pa ditën e ishme menaxherin e fushatës së Trumpit, Paul Manafort, përpas një parash. Po as edhe një provë të vetme ne akuzojmë se janë përfshirë jo vetëm zgjedhjet amerikane, por edhe zgjedhjet tjera vende europiane. Së fundmi u akuza nga Moskova vendosi cilë ministër të emërojnë Afrikën e Jugut. Në përgjithësi fantazia nuk ka limite, tha Sergej Lavrov, ministri i jashtëm rus. Koment Lavrov pasuan qendrimi zyrtar të Kremlit që thekson se akuzat e bëra të sundimit në SBA nuk drejtojnë gishtin nga Rusia. Zënësi Kremlit Dmitri Peskov tha se akuzat konfirmojnë pozicioni në hershëm rus se Moska nuk ka ndërhyrë kur në zgjedhjet amerikane apo në vende të tjera. Peskov shtoi se Rusia nuk është ndjer kur fajtore, që të ndihet tani e shfaqsuar, por thjesht shfrytëzojnë rastin për treguar se akuzat ndaj saj janë plotësisht pa baza. Të paktën 8 persona vranë dhe 10 të tjerë u plaguan si pasojë e sulmit kamikaz në qendër të Kabulit. Zyrtarët e policisë afgane thanë se kamikazi ishte 12 apo 13 vjeç, një tjetër tregues se çfarë është në gjendje të bëjë Shteti Islamik i cili mori sulmin përsipër. Autoritetet lokale thanë se bilanci i makabër është ende paraprakë dhe pikëtë përkeqësohet pasi disa nga të plaguesit janë në gjendje serioze. Agjencia e Reuters njoftoi se numri viktimave në ngjarje duket më i lartë, megjithëse kjo nuk është konfirmuar zyrtarisht. Ky është sulmi i radhës kamikaz kryeqytetin Kabul për më tepër në zonën e Gjelbër, ku pavarësisht përforcimit të masës sigurisë ky fund nuk është përmirësuar as pak. Në një bombë e fuqishme vra më shumë se 150 persona në qendër të Kabulit pranë afër ambasadës së Gjermanisë. Me gjithë instalimet e kamit për kamion, bariera prej betonit dhe postobllogje, sulmet në zonë diplomatike të Kabulit vazhdojnë të ndodhen, duke treguar qase militantët kanë njerëz të tyre dhe brenda forcave afgane të sigurisë. Nuk jam këtu për të kërkuar azil politik, deklaron për Bruksel presidenti i shkarkuar katalan Charles Puigdemont. Kjo ishte shfaqja e parë publike e Puigdemont që ku prokurori i përgjithshëm spanjoll formuloi akuzat ndaj tij dhe organizatorëve të tjerë të kryqëzatës katalanës për pavarësi. Nuk u përpiqem të bëj bish drejtësisë, ishte komendi i tij, por duhet të jem në gjendje të flas lirisht. Nuk erdha në Belgjik që të kërkoj azil politik, por për të vepruar në liri dhe siguri të plotë. Ndodhem këtu sot sepse Brukseli është kryeqyteti i Europës. Unë dhe ekipi im do të vazhdojmë punën e nisur pavarësisht kufizimet që na kanë vendosur. Spanja kërkon që Katalonja të braktisë projektet e saj politike, por nuk do të jarë qëllimi, tha Puigdemont. Përpara reporterit në kryeqytetin Bel, Puigdemont u shpreh se do të pranojë me të gjithë forcën e sfidës zgjedhjeve rajonale të caktuara të mbarë në 21 dhjetor, e shtoi se nacionalistë katalanas do të dalin me votime. Përpjekja jonë ishte paqësore, kujtoi ai se kishte nënkuptuar se ajo duhet të vazhdojë të mbetet e tillë, bëri thirrje për shmangjen e dhunës, theksoi se dialogu mbetet një prioritet. Zgjedhësit katalanas mbrin në Bruksel të hënën në të njëjtën ditë me prokurorin e përgjithshëm spanjoll ngriti ndaj tij akuzat për rebelim ndaj vendit dhe është përdorim të fondeve publike, që mbartin përkatësisht dënime maksimal nga 30, 15 dhe 6 vite burg. Ministri belgë i Emigracionit Theo Franchsay, antar i Partisë Separatiste Alianca e Re Flamand, deklaroi përpara disa ditësh se ministri katalanas mund të aplikojë për azil në Belgjik, e shtoi se dyshohet seriozisht që Puigdemont dhe të tjerë do t'i refuzojnë një proces drejtgjyqësor në Spanjë. Tatimet ju kanë bërë thirrje të gjitha bizneseve që të lëshojnë kuponin tatimor, pasi në të kundërt do të përballen me sanksione të rënda. Kur vendosja e regjimit të TVSH-s për biznese deri në 2 milion lekë është një temë e nxehtë debati, Drejtoria e Përgjithshme e Tatimeve i ka bërë dhe njëherë thirrje biznesit që të shoqërojë mallin me faturë duke respektuar kërkesat ligjore. Nga kontrollet e ushtruara në vendodhjen e biznesit, administrata tatimore konstaton me shqetësim se një pjesë e tatim paguesve, sidomos ata të regjistruar në tatimin e theshtuar mbi fitimin, biznesi i vogël mbajnë pjesërisht ose nuk mbajnë fare dokumente tatimore të blerjes, pra faturën tatimore për mallrat që kanë në inventar. Kujtojmë se ligji numër 9920 i datës 19/5/2008 për procedurat tatimore në Republikën e Shqipërisë ka përcaktuar qartë detyrimin e çdo tatim paguesi për mbajtjen e dokumentacionit tatimor, por dhe sanksionet që zbatohen për kundravajtësit. Mbështetur në nenin 58 të ligjit, tatim paguesit që mbajnë, tregtojnë, përdorin ose transportojnë mallra duhet të kenë dokumentet e nevojshme tatimore që provojnë pronësinë ose kontrollin mbi këto mallra dhe me kërkesën e zyrtarëve të administratës tatimore i vënë këto dokumente në dispozicion të tyre. Mbështetur në nenin 51 të ligjit, është detyrimi i blerësit të
kërkoi faturën tatimore në kohën e realizimit të shitjes. Por cilat janë pasojat kur malli nuk shoqërohet me faturë? Për rastet kur tatim paguesi mban mallra të pashoqëruar me faturë tatimore, zbatohet procedura si më poshtë. Tatim paguesi të tatimit të thjeshtuar të fitimit që nuk është i regjistruar për TVSH-n, menjëherë në momentin e konstatimit i ndryshohet përgjegjësia tatimore, duke kaluar si tatim paguesi TVSH-s. Nëse tatim paguesi ka në përdorim fatura të thjeshta tatimore, ai lëshon një faturë të thjeshtë tatimore sipas nenit 53 të ligjit për të dokumentuar mallin. Kjo faturë i bashkëngjitet akt konstatimit dhe proces verbalit përkatës dhe në të shënohet numri dhe data e akt konstatimit dhe proces verbalit. Ky tatim pagues detyrohet të pajiset me faturë tatimore me TVSH sapo i aktivizohet përgjegjësia për TVSH-n. Tatim paguesi i regjistruar për TVSH-n detyrohet të dokumentojë mallin duke lëshuar faturë tatimore me TVSH sipas nenit 53 të këtij ligji, por pa llogaritur TVSH-n. Kjo faturë nuk është dokument për njohjen si shpenzim i zbritshëm, përsa është një dokument i lëshuar në kushtet e shkeljes së flagrancës. Në faturë, përveç të dhënave identifikuese, datës, numrit të akt konstatimit dhe proces verbalit përkatës, duhet të evidentohet qartë përshkrimi i mallit dhe sasia e tij. Bazuar në nenin 124.1 i ligjit, ndaj tatim paguesit vendoset një dënim me gjobë të barabartë me 100% të tatimit të padeklaruar, llogaritur nga administrata tatimore. Vjojme të tjera informacione, të ardhurat nga biznesi i palishëm i marijuanës në Shqipëri arrin shifrën e 1.3 miliard eurove. Kapja tonelata me ashash në Shqipëri ose në brigjet e fqinje, sidomos në Itali, ka bërë që lajmi për ditë shëmtashëm që kjo nuk ka bit më askënd, por sa të ardhura vijnë nga shitja e këtij produkti dhe për këtë riskun e lartë që mbart ka një vlerë konsiderueshëm shitje. Si një aktivitet i fshehur dhe kriminal është vështirësi të gjesh të dhëna se sa është paraja që ka hyrë në ekonomi nga kultivimi dhe shitja ashash në periudhën 2016-2017. Nisur nga dy të dhëna indirekte, ato të rënjët agjestuar nga policia për vitin 2016, sasi të kapur nga policia për gjatë viteve 2016-2017 ku tetuat trafikimi prodhimit masiv të 2016-s. Të dy vlerësimet e çojnë në një rezultat të ngjashtë sa vlera e drogës kultivuar në 2016 si kalon 1.2 miliard euro të konvertuar si vlera e mbetur në ekonominë vendase. Të ardha vlerësuar nga droga llogaritet me rrjedh % të prodhimit të brendshëm brut të 2016-s. Kjo është 4 herë më e lartë se vlerësimi që ka bërë UNODC, zyra e Kombit të Bashkuar për Drogën dhe Krim për vitin 2014, ku fitimi vjetor nga tregtia e palishme e droga në Shqipëri janë sa 2.6% të prodhimit të brendshëm brut, apo rreth $300 milion për vitin 2014. Megjithatë, kjo ka hyrë me njëherë në ekonomi. Një pjesë e sasisë së mbjellët ka mbetur ende stok për shkak të mbyprodhimit, në një pjesë mbahet e fshehur në dysheke kasaforta dhe një pjesë mund të jetë transferuar zhvendit. Në Shqipëri dy treguesin direkt më të dukshëm për rritjen e sasive të valutës qarkullin nga ekonomia kriminale janë ecuria e kursit dhe vala e ndërtimit. Pa arsye të dukshme dhe tendencë të kundër me tregjen ndërkombëtare, euro është vlerësuar ndjeshëm këtë vit duke luhatur në afërsisht niveli më të ulët të 9 viteve të fundit. Lidhja më dukshme ishte kur në datën 27 qershor, 2 ditë pas zgjedhjeve, euro këmbye me 131.98 lekë me ulta që nga gushti 2009-s, nga 134.87 lekë që jesh këmbej në maj 19 ku filloi zyrtarisht fushata. Më pas euro është rritur dhe nuk ka arritur më nivelet e përzgjedhura. Më herët Banka e Shqipërisë ka vlerësuar se transaksionet ditore në kursin e Bankës së Shqipërisë ka vlerësuar transaksionet ditore në kursin në Shqipëri janë rreth 20 milionë euro, pra nevojit e miliona euro për të dhënë ndikim kaq të madh tek kursi me një afat të shkurtër kohor. Treguesi i dytë është ai ndërtimeve që janë rikthyer sërish me frymën të gjithë vendi sipas të dhënave të ISA, numri i letë të ndërtimit në 6 milionë para 2017 shënon një rritje vjetore me 82% duke arritur në 289. Të dhënat tjera të Bankës së Shqipërisë tregojnë se periudhën janar-gusht teksa kredia e re për ndërtim ose u rrit me 46% me 17 miliardë lekë në raport të njëjtit periudhë të një viti më parë. Vlera të dhënave mbetet edhe një për vitin 2012 ku ishin dhënë vetëm 37 lekë. Kjo tregon se një pjesë e madhe e financimit ka ardhur nga jashtë planeve bankare. Grafika do të na njojë me parashikimin e motit për 3 ditët në vijim.
channel7gjirokastër.com, dritarja juaj e informacionit, vetëm në një faqe. Showbiz, sport, kultur, lajme politike, ekonomi, koncept i ri në gjithçka, ndryshe nga të tjerët. Gjithçka në një të vetme. Dritarja juaj e informacionit në çdo hap, kudo që të ndodheni. channel7gjirokastër.com dhe jemi gjithmonë më pranë. Kemi mbritur në fund të edicionit informativ, unë ju falenderoj për vëmendjen që na kushtuat, ju lënë në shoqërinë e programeve tona në vijim bashkë, mirupafshim. Edicioni informativ në televizionin Kanal 7 mundësohet nga epi Plot Dekor.